Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, ju e dini se ku po shkoni, dini si të arrini qëllimet tuaja dhe jeni shumë të vetëdijshëm për lëvizjet e mira që duhet të bëni dhe kur duhet i bëni ato. Njerëzit do të jenë të tërhequr nga entuziazmi juaj, kështu që nuk do të jetë vështirë të ngjallni një interes për planet që keni për ta bërë të ardhmen tuaj më emocionuese. Demi, vendosmëria dhe optimizmi juaj përballë disa sfidave do të frymëzojnë të tjerët. Njerëzit do të jenë të lumtur të ndjekin drejtimin tuaj. Bashkimi i forcave me të tjerët me të njëjtin mendim mund të ndikojë në suksesin që gëzoni në jetë. Binjakët, jeni të hetur për një ndryshim, por paratë janë të pakta. Të bësh disa ditë pushim do të ishte një ndryshim i mirëpritur për ju dhe familjen tuaj. Ju dhe ata me të cilët dëshironi të ndani kohë do të merrni kënaqësi të madhe kur të gjeni disa paketa udhëtimi me zbritje. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të marrë oferta të volitshme. Gaforia, po ndiheni shumë rehat kohët e fundit. Është koha që të filloni ta shtypni veten për të arritur më shumë. Jeni shumë të aftë për të arritur rezultate të mira në detyrat e punës dhe të studimit, edhe pse nuk ka ankesa për punën tuaj, mund të jeni më mirë. Luani, programet e fitnessit dhe humbjes së peshës do t'ju ndihmojnë të arrini një formë më të mirë. Mund të gjendeni në një situatë të re emocionuese në jetën tuaj të dashurisë. Tregohuni të vëmendshëm ndaj të tjerëve në punë për të mbajtur gjërat në kontroll. Virgjëresha, mos lejoni që gjërat e vogla t'ju shqetësojnë. Shëndeti i partnerit apo partneres mund të rezultojë me shpenzime financiare për ju sot. Ju mund të mbani peshën më të madhe të zemërimit të eprorit tuaj për detyrat e papërfunduara. Peshorja, një çështje e vogël shëndetësore mund t'ju pengojë të merrni një detyrë të rëndësishme. Thjesht tregohuni pozitiv për të kapërcyer situatën. Pjesëtarët më të moshuar të kësaj shenje të zodiakut mund të dalin dhe të takohen me miqtë e vjetër sot. Akrepi, sot mund të ketë shpenzime për shëndetin e një prej prindërve tuaj. Nëse kohët e fundit të ndiheni keq për fatin tuaj, atëherë sot do të vini re një ndryshim fati. Fillimi i ditës suaj do të jetë spektakolare, gjë që do t'ju bëjë energjik. Shigjetari, parat që keni investuar për të ndërtuar një të ardhme më të ndritur, do të korrin disa shpërblime sot. Mund të ketë një propozim martese, pasi jeta juaj e dashurisë po kthehet në diçka më të thellë. Përqendrohuni në punën dhe prioritetet tuaja. Britsjapi, sot çdo para që investoni në aktivitete fetare do t'ju sjellë paqe dhe kënaqësi mendore. Bëni kujdes nga ajo që thoni, pasi mund të përfundoni duke lënduar ndjenjat e një të afërmi. Romanca do të mbizotrojë në mendimet tuaja. Ujori, e vjetra dhe e reja sot funksionojnë në mënyrë harmonike. Ndihmoni për të sjellë teknika dhe ide inovative në vendin e punës. Do të zbuloni se edhe pse të tjerët mund të jenë të mbërthyer fort në rrugët e tyre, ata do t'ju dëgjojnë. Peshqit, do t'ju duhet të ndjeni atë që ndjeni sot, pasi kuptoni se një marrëdhënie e ngushtë personale ka nevojë për një ndryshim. Por për të arritur në këtë fazë, së pari duhet të pranoni disa gjëra në lidhje me disa emocione që jeni përpjekur t'i shpërfillni. Horoskopi në Top Albania Radio.